Kjo po kujtohet që veç gole t'bukës ka po da. Pa gole ki tjera? Çfarë gole ki tjera ti? E kam babën, i kam edhe që punë tjera. Ha, se koka fundi botës, baba, baba, baba. Çka ki bre, çka jarë veti 40. Oj, Zoti na rujt. Se të vjen shpe se me të pru me zërë. Hajde bre babë se rëndësi ka ti me kon mirë. E unë e kam me punu vetë, e bile për veti kam ja dali. Bija ime, zemra ime, shpirti im, mos e ndalo ëndrrën tane. Ti je zoja, kemi ja dalë edhe vetë. Po ty çik fort e ke lëshu sot gujti. Jo, lloj për ty tepri pak ok. Çu të zati. Çu se të mushti, çu, çu. Po ti djalë, a je men mëre ti? Po le bob, le bob e se u tran. E ti zoti. Ky me konë men, kështu nuk ban o bob. Zoti ftyrën ja marroft. S'ka konsideratën, të thash. Çfarë konsideratën more ky Që kështu? këshyri, pornin për thesë. O, bija ime. Uf. Me prekën shpirt, oj, bija ime. Me këtë fjalë. Zoti t'rujtë të nimoft. E mërë vllazën. Ma shumë po më rëndon puna e vajzës se s'po muj me çu në shkollë, s'po kam mundësi se smundja që ja kam trup. Është e shkëlqyshme, ju e dini. Jo. Se në vëlla mos me çu ato në shkollë me shkollu e sende se kjo vajzë shumë e ndershme dhe veç ka të nderoj. Shumë e më, po çka po thua, qysh me shkollu çikën? A lena s'kena mrrit ajo koha moderne. Jo, po qysh je, u kon kur u kon ajo kohë. U kon kur u kon ajo kohë, ajo kohë e moshme tash duhet më shkollu, duhet më se. Qa pa të vynë shkolla, po shfa vite. Pse vynë shkolla qika? Qa i vynë? Pa rrinë të shpia, kanë punë bërë të të fshin, dalin që atje të poshtë, kanë ishin e porin. Kanë një me punë të shpia, kanë. Qa po të vynë shkolla në ditë sotit, hajde. Qa? Qa shtu edhe asë i mojë të që ka tek, shkolla, shkolla. Hajde më e poshtë. E harrova smunjen tem. Çka më ka bo Kadria atë ditë kur ke mësusja, me dit pse po mungon Sara pi shkollës. Allah bre bab, na ka korit. Po vi të lorë dhe mi. Ka shejtor dhe lajnë, rrina sot dhe mi. Ka shejtor dhe jo, mi drejtu punë të mi, janë shpet tem, qëre ku dera, u dha mori e kur. Edhe na kem Po, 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 mirë, çfarë është? Vllazën, vlla kem edhe na kem drejtë në këtë në Vlla kem edhe na këtë kem. E kur e keni vlla, pse se dashit me mojt atje? Ja, Merë, merë dhe këto, se edhe kysh, janë së kam këtu. Ky mësi, pra mësi. Allah hila më kallzoni qysh është atje në fakultet, qysh muj mu regjistru se gati e kam me kry shkollën e mesme. Shumë lehtë është. Vjen shtatori, aplikon edhe mos se le shkollën. Faleminderit shumë. Valla nëse muni me m'nimu në qit drejtim, edhe kush do qoftë që m'nimon mi shkollu qit vajzë, kurrë n'jetë s'kam mi harru. Valla na tatuar kena mundu vetën kam i lo keq e pa i nimu se lo. Veç që ko vajzë e sjellshme, vajzë e ndershme. Shumë. E vajzë e shtëpisë. Heku ku për mu, se për qitu ish dosht me qit pushkën e, për qitu ish dosht me qit pushkë, e jo për ty, që mrapsht ma ke kthy shpin, e ti ma ke shtu edhe smujn. Ani kur po vijnë ata ty mizallar. O, e pe ti bojnë një vend. Po, një vend, ta treti kanë. Kjo është pak, hala kanë me ardhë grupe, e kena me ndihmu me të vullnet, me vazhdu shkollimin tim. Faleminderit. Na vjen mirë që je bashkangjit edhe neve, për në fakultet, shpresoj që ka me shku mirë. Po, hajde bre shak, që e ke punë të mësime. Po mirë një herë, mirë nuk është keq. Vallai bre mu, krejt keq, krejt keq që të më shku për shkolla. Po pse më ashtu? Se mi kushtu pak ma shumë rëndësi shkollës, me marrë ma seriozisht pak. Çka e ki punë me sukses? Po, kom bo pak mungesa, Po, e pak me përsjellje s'jam pak mirë. ja vëlla shkollës kushtoj ma shumë rëndësi se do është ma shumë përkushtim me pas një sër. Do të na mundu ka pak. Allah hile, a ban me ardhë edhe unë me juve, me këqyrë veç një ditë qa po bëhet. Po bre mundesh, mundesh mas mësimit, me ardhë. Baca muj me ardhë edhe unë me Erikin me po fakultetin? Po jo bre bacë veç te, po edhe atë veta munden me ardhë. Po more s'është problem mundi me ardhë, sa kemi konviktin aty, dalmi, pim naj kafe, hajmë naj drekë, knaqmi, pse jo? Mundeni me edhe marrë me bujt ato të na. Po, patjetër. Dalim shëtitim. E qysh e ka lënë jo atje në shkollë? Po e mirë, mirë. Na knaqmi. Dalim shëtitim. Mësojmë mas mësimit na dalim qështu të gjithë. Mundeni me ardhë edhe jo me shkollë. Po more kur të keni qef. Vërtet kaloj mirë aty, jena një grup shoqni shumë i mirë. Ej, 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 dale, dale. Uksh? Shofte që mollin ty kjo autobana? Jo be bo që t'liber, ja ka qu mësusja sore se deshta m'ja pru. Ma ka mu m'ja pru. Qa është kjo? Liber. Kush ta ka dhonë? Kujna me ja dhonë? Sores. Për me mësu. Qa me bo? Qa me bo? Fajti, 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 hej! Fajti! Ku bërë, ku bërë? Po, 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 po. Vajzor! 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 Hej! A bre bija ime. Asgjë n'sy nuk po muj me shti, as po më hahet, as po më pijet, kurgjë s'muj, as ma ka bo, qa po ma ka bo kasaveti. Jo bre babë nuk bën me bo kështu. Unë jam e re, e kam jetën përpara, kam me punu, kam u shkollu, edhe krejt mirat kam i bo edhe për veti, edhe për familje. Po mbi gjitha për ty, babë. Ishalla, bija ime. Besom, veç tash nuk po shitet toka, as kurgja, në fshat. Se pllom me pllom e kisha shit veç me të shkollu. E di, Sara! o babë. Sara! Oj, Sara! Hajde mësuse, hajde. Hajde mësuse, përshëndetje. Përshëndetje, qysh je, a je mirë, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Sa bukur ka këni dalë natyrë. Po, kem ty e qajt një hall. Nashta edhe po sa je afru na ke ndëgju e, e di natyrën e bisedës, po kem ty e qajt hallin se kushtet e vështira kur qysh me gjetë rrugdalje me shkollu Sara. Ka rrugdalje, ka. A e din Sarë që kurrë ma me gëzim se sot s'jam ardhë te ti. Me një lajm shumë të mirë. Hajde mësuse, ta ndajmë bashkë. A po i di ti ato organizatat që i falshëm bashkë? Po. Të mbledh paret për ty. Po. Mbledh sa. Edhe hala janë të mbledh dhe të mbledh. Oj, zot. Ti semestrin e parë, lirisht mundesh me shku nesër në mëngjes. E mësuse, po, na ke gëzu oborrin. Po që e ke meritu. E Zoti shpërbleft me tona të mira ty. Qysh me ta kthy? Nesër në mëngjes. Premton që ke me shku. Premtoj. Mësuse, të jam mirënjohës për tanë jetën. Faleminderit shumë mësuse. Oh, na gëzoj. Se më jep një leje mu, Po, do të më shku. po, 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 lirisht. Kalosh mirë. Faleminderit edhe njerëz. Shumë faleminderit. Thash bre, po, bre. Bija ime, Thash, që kur ta dalë se- niti zemra, Thash e kom një ndjenjë që kom me u bo mirë. Vetëm sa e the. Këto në diell pak a? Po, dolëm. Kush ke që e pa qike be? Kje mësusja. Qa kja e? Qa tha? Mësusja ke më na vizitu dhe me këqyrë, çfarë mundësie ke me ka vrejt se po mungon Sara nga shkolla, edhe thjesht me gjetë rrugdalje me na nimu. Qa është në xhep ti? Kurgjë. Zëra. Kurgjë be s'kam? Zëra për xhepe! Me çka po duhet me ty çka ka në xhep, po t'ja je men. Mirë, baba. Që janë këto pare? Ja kanë tubu shokt, për me ja mundësu me shku në shkollë. Nejra ju rrit aty nëse po shumë. Mos po dem ja marr po. Po shumë kanë vy. Po dalë nuk më në shumë. Mos harro diçka. Le po. Di me shku deri në polici unë. E lajmëroj këtë rast. Shko, shko. Shko lirisht. Pa tjetër. Mos harro që kjo mu kthy apet në shpi. E po ku kthehem. Le po. Le po. Jena mësu me to. E, e vetmja mundësi që na erdh me shku edhe ky, ky erdh pa pikë turpi more na i mur poret. Ky me pas turp, nuk ish vepru kështu ndaj meje. Sora! Merre babën e shkoni në shpi. Ec mrena. Hajde, baba. Ec po si shaty më. Hajde, baba, hajde. Allaj, pa shku. Veç mos më qoftë kush me kërë, një pak se ku e kam. Me shku. Të jezu ka qenë se... Hajde, edhe jezu bre. Mira. Bjerë me blu. Në jem të mundu diçka, diçka kum bo, kum përgatit diçka për Sarën me, me nimu. Qysh mundë dhe me bo diqysh. Hajde mirë, këshirë be vlla ma si në komunë që aty organiza, shka të kryetare, atë Po, i munduar që të i kum bo shka kum mujt me të bu, kum të bu diçka. Na duhet me bo që të diqysh, mos të din Kadria, fakt, mos me bo erë të i të të meqëm. Mos e di Kadria, po ashtu e këtu. Çka jeni më, që jeni tranua, që jeni qupesh? Qa po i vinë atë pare? Po duhet bre vëlla me nimu mos e bën atë që ashtu duhet me nimu. Po jo më po çfarë? Çik vëlla të ki mos e bën duhet një ajtë. Jo më raj mirë ko vëllai. Kush kush që ka ka babgjyshin të ka gaj. Po jo bre vëlla i ka gaj, po ti ti bilit nuk duhet me me asi. Jo, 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 se jo, ti duhet me fol aty për me me shkollu me bë. Ju keni gabim. Pse me shkollu që ka? Po duhet bre tash janë ty shkollu tënat, në tëna anë të shkollu që shkollu. E, mos e një borç, pa nevojë. Valla s'di, veç mirë se ki. Jo, do fort mirë e kam. Jo, valla, Unë, mirë, edhe Kadria. Mirë ju se keni asi fije. Jo, do mirë e kena. Dhe në milion qikën pa Jo, shkollë, jo. pa kurgjo. Jo, Nuk është shekullin 20, që në shekullin 21. Qa një qupesh për këto qika, me shkollu? Pa se Edhe të bre. ta ta na pa shkojnë shkollë. Ta na shkojnë, ta na shkojnë, po s'është mirë atë një më shku. Qa? Po e një tranu? Jo, valla jeni tranu jo dhe se na fort mirë jemi. Na fort mirë jemi. Jo, na na Për mirë drejtë, jemi, që ju dy s'di çka keni. Po çfarë më po ju, ty be ju nuk keni në men. Ju duket ju që ashtu se jo. Po lo është në duket, po Kadria ko mirë. Shkoj. E, Shkoj. Hajde, pa shkoj dhe. Mirë i shekullit të di qa. Mos më morë vesh, mos më siz, nuk di shka, shka S'di, bën s'di me ta. çka është puna e tij dhe desha edhe ka Bëllë që kum pas me ndihmu si se vajzë, se është fort e, e, e respektueshme e ndershme. Mrena mundësive sa të mund nuk kena me ndihmu. Jo, nuk me ndihmu sa të mund. A që janë Qa punë ti? O, vallaj, ko gjithë këto nej, ti? Vallaj, për më ka lodhë baba. Me të kjo që lorë tjerë, mëre. Po, bre, s'di që ka një në qupish. Je tramë. O, Osman, o! O, Osman! Në kësajtë? Hajde, hajde. Hajde, që vallaj, në laftë jugën kjem. A mojtë më ka? E mirë. Hajde, hajde, mirë. E mirë. Si e mirë. Vallaj, kë, o gjaj vogël në padol, maj mirë se jute. Për të të vjen, rrin, rrina bashkë, dolëm të shrehem bashkë. Edhe na po vime edhe po rrime pas. Po pra po ma veti nuk po na shkon, ju po na ngosën. Ju dy pak ma ma të këqit, pak ma të zika. Këta këta të zika dojnë na kanë qillu të këqit, të dy. Po, a pe shet kudrën atje? Po. Unë edhe kjo hoxha, Axha Hasan, bej po të paj shohu ka, mas kudrë atje qa ka. Jo valla nuk po sheh nëse më ko me pa është pak ma nër kry. Pak ma nër kry kishte të reague. Nuk nuk keni tu pa ju hiç, ju shumë nga po shihni. Valla juve ju duket ashtu se Jo valla na jena tu po mirë boll, po ju s'di qa keni. Kallzoj bre Axha Hasan. Jeni të Mo bre një bre se edhe baba Osman po ka qef me shkollu qat çike ti motër e ki bre për motër tonë bre duhet me bo diçka duhet me bash na me kon na që jem atë vjetër Me thonë jo s'bon me çu në shkollë ti duhet me thonë jo valla unë motrën nuk e lo pa e çu në shkollë. Na me kon tret që për këto na pe dim veç edhe na dy me kon kundër edhe bash Osmani me kon kundër me thonë se çe çikën në shkollë ti duhet me thonë babë unë e kam me çu. Pasha Allahin. A pse qysh u bo kjo krejt nëpër shkollë krejt. Axha Sylejman a je ardh a flet për qat punë je ardh a? Vallahi për qat punë se po kam qef qat çikë me shkollu. Po çka ban bre me atë shkollë, çka bune ti me atë shkollë ti e kryte, çka bune? Po unë shkreva s'kom krye, jam në komunë punoj që aty, Pa e kry shkollën hiç, në komunë po punon. Po punoj, jo pa kry shkollën. Qa është edhe ky tjetri tu punu, punë shtetit. Sa vjet shkollë e keni ju? Jem bërë 8 vjeçare. 8 vjeçare. A na ja ka kry 8 vjeçaren, çka po të vynë? 8 vjeçare, po. Ja që ka nxo ka i vend, që aty se sen, kur? Jo, jo pa kry që me 8 vjeçare s'kena nxo na kur pak kena nxo punë. Po ajo e kryen shkollën, më më E kryen fakultetin. Doktorica mundet me bu kon në komunë drejtori, është mundet me kon diçka dikun. A po sheh që që po po shkojnë doktoresha po bën të tërë. A po e di që ke e sa në smutër doktoresha po e tjetë, i edhe ndihmën e parë, i edhe injeksionin, e Po ajo është e sherit, o, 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 Axha Sulejman. Po sherit e ka trunë të pse... Katon, qa po të vynë për më shkollu, po qka më keni Pse mos mi bo, pse mos mi bo atë katonit, pse me, me shku në, me, me ato sherit. Po sa pra ja s'de me të nejnë sheher një kafe s'de me ta pi. Ai, atë ne me na po hor poshtë një zërë. Jo, hor, jo, po me, me shku. Po për një përse ashtu se s'bon. Hajde për ta apet se ky i i shekullit ma që me i ma i vjetër. Jo, valla, unë edhe ky mirë e kem, po jo, nuk di çka Valla, se kë, valla, se kë, kena shekullit ma që me hiq, se kë po t'ja deranin, që nuk e bash mirë, bash xhape. Jo, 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 që Gratë për puna, qikat për shkolla, se çka po të vynë. Qa do E, po shiko shtëpia e Osmanit, tash me thonë, pe shka çika në fakultet. E, pa do më në po ura? Po jo bre vallai, ore që ki ki me ki me thonë lëmë që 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 e pas më çu e ki me më ko krenare me to. Po mirë bre, mirë bre, qa po thëni jo? Hajde, qa po thëni jo? Në po thëni mi çu. Po me çu në shkollë, me vazhdo shkollën. Po që ti mërë ju t'ju atë dhe që ka të ju vend po më shku në shkollë, që s'pe qani atë? Na këto, na, po, po. Ha? Me vërtet veç me sa të bëhet. Se pa e çu se do. Aty s'mu, aty s'mush me më pengu kush. Ja. Bebe se në tranu të të dy të valloj bashkë me atë. Jo, me pa do këty se se në tranu, na hec. Mirë se ka. Jo, do të se do të me bashkë masë, do të me, me, me se. Ja nisi kjo parë tash edhe keni mi çu edhe ju t'juve. Edhe ti kemi çu tonën kur. Po. A din ti mas pare se na pare nuk kena. Me çu bashkë nëpër shkolla. Jo, jo, bon, po, të shi. Edhe edhe i nxjerr atë çika, e dyta. I nxjerr atë pare çika këtë ki me kon krenare me to. Hajde kjo e modhja po shkollohet. Tash me një herë edhe aja tjetra e dyta dhe ja valla u shku dota në shkollë dhe me shku edhe. E jo valla. Po normal se. Jo, valla. E çfarë ka të keqe? Aja ka me shku. Çka ka të keqe aty? Aja ka me shku. Nëse kjo është shkollë në lipa ta kemi shkollë në shkollë. Të keqe diçka nuk ka. Kjo është pozitive. Po i ka bo 20 vjet. E do të me kqyr dikon me qit nejka burri. Edhe ky. Po edhe ato axho. Jo me pas pas një trup. Edhe ato axho. Jo me pas pas një trup me anë. E kishin naj meka, naj sebepa, naj... E kishit çu mësim, e kish lyp siti, ja kisha bo për hajr, i shku në shpi të vet. Po s'është koha e këne herë, tash është koha e... Se ma kohë, bre, është? Çfarë kohë? Koha e modernizimit. E modernizimit, koha e modernizimit. Po. E, kurrfarë kohe e që kjo? Jo, po, peni. Po, dhe po. Ja. Peni, po. Po, shumë po, në një orë për shitë. Po, po, që punë, vëlla, e po. Se? Vëlla, se po, ta, rrina sot dënë e që në esë një kur tani. Se një herë kom thonë, jo, edhe jo, kom e met, fund. Ki me tha po edhe ki Ja, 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 ja. me kon krenare me ta. Ti e nxjerr më Në kanë, more. E nxjerr më Po qatë vynë më rruga si i kes poshtë, se të qatë vynë rruga shkollës, Po asa. qysh të vynë, po e del në familje të vete, i vynë i E, vynë po, asaj, vete, po. i vynë asaj. Sa të ngallë për kërkujna? A ne ngën, në si për shkën asë fort muhabeti me Sorën, edhe me babën Asman, gjithë në nalt, në sallon është bo barat, edhe Sora është që aty tu, tu përlësh, s'di qa po ban, se unë edhe ose Hasan kem të do dhe Na jena marrë vesh me ta, na jem, me ta jem... Ja, ma shkën jo veni vështirë, jo veni vështirë, doshe rënë, doshe gjithë në të se, unë e pas Hasan të do në të shehër. Që si ujë me në ngurë. A dolën? Ja, ja, ta këtë punë kom thonë ju. Ja, kom thonë ju, ja, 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 Edhe u kry kjo, ma s'ka ka vet. Shkoni te baba, se ty bani llaf me tonë naltë, ty. Ja, Po, na ne veç që... Hajde mi le. Keqe, keqe keni që tonë. Hajde, keni. Hajde, grani ju se deni ma mirë. Hajde. Hajde se për na i ka të bukë, se jesë të kom. E jesë më do. Shia dhe? Lek, Abdullah, të po na i mirë. Shkova. A i ke grumbullu aty persore, personen? Po, i kom, e, kom dërgu kërkesën të shukt, po hala s'më kanë kthy përgjigje. Unë i kom grumbullu dhe, amo jo atë shumë, po sa do pak m'ja nimu asojna. Po, se ata e kanë pranu, po kërkesë hala s'më kanë kthy. Ka i, ku i të shku ti? Vallahi e kesh të shku dhe në market. Ani, hajde se edhe unë prej se asoj udhe jam. Hajde, po shku. Sara, Fit? Ka ti knej? që e ti? Që, e, shku dhe në market, te? Po, po, unë dola në qasë është pak. Dola pak o i pasër se që të në qytet zhurë me... Po, ajrin e kena të mirë, po ke orë në shiu katunin. Po, bre, dola pak. Keshte ti pak ma nalt një qonë, besa e lash. Po? Po shkoj pe marrë. Ani fit. Qysh i ke punë? Mirë, mirë. Ani, shiqë. Shko, shko merre qatë çantë, Po. e shko ky me shku se Kadria o knena. Po, a? Po tutna me t'pa të zasherre me ta. Jo, bre, nashta nuk është se që ke qaj për me... Ani pro, hajde, mos i ka ka puna ashtu shi. Hajde, faleminderit. Ej, tipi. Shka të ka qitë ulla klina? Jo burrë veç dole rasisht, pse çka çka ka? Jo, veç nuk më Se nuk duke, po të njeh, thjesht nuk po të njeh. nuk më duke. Si je i këtu që ta drita? Jo, burrë me një së një ka lëknina. Ka nej problema? Sa, do të më të sqaru ty, ja? Po ma si më njale, kam qef me ditë arsyen se pasi nuk po të një. Jam në një qytet të çdo afër. Pak ma larg prej këtu. Është një, na i kanë kësaj dhe... Ja, që të në qëtë fshat njeri gjallë nuk një. Bile për fundin edhe natyra, ajrin pëlqej shumë se është vend shumë Sonë në fakt, në qytet e të. A i njeh burrat e kësaj ane mirë? Jo, për besë jo. Ka pak rini, jo, kështu në fshata, kështu të qytetit, po jo. Edhe kur të na kalon kësaj të dikush i panjohshëm. Po. Duhet me na dha llogari. A, jo, paske rregull domethonë. Duhet me na dha një arsye pse jo, saj, kush të ka thirrë, me kan je në kontakt, e tjera, e tjera. Po, po. Jo, në kontakt s'jam me kërkan veç dola rastisht. Po lodhet njeri qëtu me punë, me... Po, për më mbinë ti mu? Po. Do shmë ma dhënë letër njoftimi. Shë pa dy në burë letër njoftimi. As nuk, a nuk po të një, a, a po më njeh ti mu jo. A më ke po najherë? A më ke po dikon që të më lytë në të po? Duket që të kum po dikon. Ja, Allah s'besoj. A të ke fund ti polic nuk je. Sa keni më në kuca? Sa kam, s'është e rëndësishme. Shkele që të Pse me shkele? Shkele. A duhet patjetër, a? Shkele. Ka dalë burrë se se nuk zgjidhen fjalët e sqarimet që të shkele të të A pe shkel? Po. Unë nuk e di që kam problem me dikan. Mas pakti me ty. Unë nuk jam këtë një mas pari, as nuk e di kush je. Ka shumë njeh ti mu. Po dalë burrë burrë se sen që të të Ja këtë dorën, ja këtë dorën, ja këtë dorën. Ja. Si? Kush të ka thirrë në orë të lena? Kërkush nuk më ka thirrë. O ti djalë. Që kërkush s'më ka thirrë. Unë unë kum dalë vetë shtajtë dhe nuk më mjellë llogari kujna du, kujna Nëse nuk më tregon kush të ka thirrë, nuk mundesh me pshtu pikë Po nuk më ka thirrë o burrë kërkush. Tash më dhënë llogari unë kujna dalë më shëtita. Jo, jo, as po të mujnë komta. Ka shpejt shumë komta. Oh! Hajtë se. Ato, ale ka tonë. Çka? Çka hajtë? Çka hajtë se? Çka, çka hajtë se? Çka hajtë se? Anë, anë. Çka hajtë se? Çka hajtë se? Je në vend tonin. Cilin vend jam unë? Je në vend tonin, bën çka dush. Cilin vend jam unë? Cilin vend? Apo, a? Çu kom, çu, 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 çu. Çu shpejt. Çu. Edhe për një minut. Për një minut më mu largu prej këtu. Hajtë se. Çka bre, hajtë se? Shimin, hajtë. A ku gjellë në orë veta? Po, ku gjellë. Se më bëmë nga po e vove dy me shush në vanë. Jo se me bobe një i pa do punë sheher, e bova o që atje në rinja me i dha pak me ri. Shë pa që është Mirë, mirë. Sora? Mirë. Për atë rendit s'po foli mo hiq. Ani mirë. A mund ma orë dhe në ditë me lu? Po, më e që një gjë një kubi. Ajde që kajmë se po shkojmë. Të mirë, po mirë po. Mirë po, Bani fola o pas të zmanë dhe Sorës edhe ati trendit, s'po foli hiq për ato plekti. Thank you. Qa bo bre babë me atë vlla? Gjithë natën nuk erdh. Bash tuj menu kesh. Hë, ka bo pare ai, edhe pa pare ai s'vike, ja dhe la që ka bo pare, na i mor paret, bash në qafë na ka marrë. E unë e smut, e me parë, na. Hajde babë se bëhet mirë. A erdha, a e di të shpinë? Sa më thuhet ti? Gjithë natën nuk je konë. Ku ke ai harxhit e krejt? A, ty do të të raportin e patjetër, a? Hani, vlla, hani. Veç dije që Zoti vonon po nuk harron. Motra për vlla, hin edhe në zjarr marë puna. E ti ma hupe mundësinë që e pata për shkollim. Veç më thamë, ta qëtë hera por e funit që më lyp raport. A morëm vesh? Zonin më stani! Mos i bërtit more qikës pa ja lu meq! Si po vje këtë shpi flakën për jashtin? Le bre po, le. Le se i vinë atë edhe këti. O bo, qa ka me lypë në shpi? Unë të me dalë, me najtë me shuk, me najtë me njerëz. Ty të shpia i ki boll të qika, shka ka me të nejtë? Boll po të rrinë gati. Sa me po me ty? Jalla mirë e ki. Bile kur s'po je ti këtu po jem qetë. Si po vjen, me të po të më na lutë. Unë edhe me smujt teme, edhe si po vjen ti, flakën po të më na shtri. Po çka ka me të bo, po? Jo, dhe jo. Pse s'pi nga këshillat e mjekut? Mjeku të ka thonë ha pak, të cigare. Qa për këtë gjithë ta duhan? Po, ti me koj hajrit mi kështë ble barna. Edhe nuk i rri gati veti në ushqim. Kur të ungjesh me hungër bukë, dy bukë nuk dalin. Po në pas ditë nuk më e ha bukën të hanë ti një prët. Ti, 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 këtë tjetra dhe. A po dhimet edhe buka, a? Po s'po dhimet buka, po t'ja pishe. Mjeki ka thonë jetë onin, që është ka pa? Po, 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 gjithë ditën, si pa më për. Sa po që zoti mrapsht, e po mi thu tana këto sene, pse nuk shkoj menja mi ble babës do barna? Pse? A, për barna, e ki qika, qika jam, qika jam, me shkollu, me shkollu, qika jam, me shkru shkru, qika jam. O shyqyr që i kam, se dhe qëtu mos me i pos, unë nuk di qa kësha bo. Qa kësha bo me ty? Të kallzoj, të kallzoj. Kur të vish në vjetë mija, të kallzoj, se një herë ti e ke qitë vetën borë, pisho krejt. O, ty të ka harru edhe ai nalt, se ty të duh më ti me ecë. Si të harron evladi, edhe ai të harron. Jo, bab, jo, evlad nuk s'kanë harru. Nuk flu, nuk thash për qika. Nuk thash për qika. Ti e din që na çka do që mundu me bo për ty si babë e bojna. Po. Au, go, go. Ma more vlla, po qysh po mundesh kështu mu sill me familje tane? Çu del jashtë. Çu. Jashtë, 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 jashtë. Ej, zoti ma. Jo bie, jo bie. Bie aty flas aty. Bie. O vallahi pidi, pidi. Pidi që dhe s'rrugë nis. Bie se gjatë natën pa gjë. Po ishalla nuk të Edhe edhe çonit rosa. Ai çu ka peshkone që shpëzuar atje dhe ik. Del shko kena ti të Të në zoti, që është të bëna bë të neve. Hajde shkone jashtë atje. Po, po. Ti, ti, edhe Po, besa, besa, besa kesh të dol vetë, kesh të dol vetë, se s'rri me ty, jo. Cika, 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 cika. Kapi këto cigare. Po. Ort, boj ort. Hajde bek, çka ka? Bacën unë nuk jam orë për të keq, jam orë për ortën. Ort, qysh ty e ki qitë letër rreth notave që i ki në mësime? Qa është e letër, Rreth notave që ja ka që mësusja. Që se po tham? Kur bëhet 2 minuta, du me të po të rruga poshtë atje. A po si ti këtu më prusana? Hop! Çfarë njeri shaj ashtu mëre? Unë e pota për të mirën e ortës saj, dhe shumë myti. E më jorta, isholla nuk shkën, hopave ti. Po hopa corës. Çau keni të? E leta! Brenda shpi. Shpi! Çka u bo? Çka i the çikës që e shtina ashtu mrena të kajt? Me ty po flas. Çka i the çikës që hini ashtu të kajt? O jo veç çika. Po? Çika mas pakti ko faj. Krejt jeni tu e lazdru, ti edhe baba. Se çka jem tu i bo unë baba? Jo, s'jeni normal. E shpi. Shpi! Shpi! Si ti, ama atlete. Shpi, thash! Shpi! Një u me shkolla. E, haj vlla, jam që këtë të veti burrë, e t'ka merr menja që po dem. E, vend se me aj me na pru ujt mrena, na do të pej katunin katun me munu me këta ujt. Sara, mirë, e je mirë? E mirë, që sa një Po, po, mirë, mirë. Te? Mirë, mirë, po nuk jam me taku po prej asaj dite që u zatë të më të rruga e kisha një përleshje me një person, një mu do pak si dyshim. Sofi, me konë dhuni sherre. Nuk e di, veç unë isha i detyruar me, me, me u vetë mbrojt, sepse si e thënë dy duhet për një krye, dhe di. Po, në të drejtën nuk e njoh, ta po, s'e di. Ishte shumë i dyshim. Mos u sjell shumë ti. Nuk më vjen mirë me të gjetë diçka në vendin tënd. Po sot ça dole? Po jo, dola po ta shef me të taku pak, me bo një vakt me ty. Inshallah shumë shpejt po ja nisim studimeve, takohemi ma shpesh, rrim ma shumë. Valla nuk e di ti. Më kanë hup krejt shpresat për me vazhdu shkollimin. Gjithë kur po më vjen një mundësi, po del edhe një pengesë. S'më ka met as mundësi as mbështetje prej kërkujt. Jo Sara, ti je shumë të fortë, ti nuk po më dorëzu në këtë mënyrë. Ti je një burreshë edhe duhesh me thonë e fortë, se me emër Zotit kena me ia dalë bashkë, kësaj pune. Inshallah ti më vjen mirë se të kom njohë. E ta kisha pas një vlla si ti. E, që me bo. Po, unë ta jap besën të kujtu se për gjithçka kena me të bashkë. Edhe kam me konë krah edhe mbështetje jote gjithmonë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Aj, ka more që aty të ta heva pita asfalti. Po shumë shpejt. Shumë shpejt kimo posë me tora ato. Ah, bërë baba jam. Të të jap në onë tyne. Po me met, tu i shajtë. Po të betu në mëre për të pisë. Oj, zoti i shpisë. Hajde, mësuse, hajde. Mirë se na vjen. Se gjeta. A mund ta uli dhe acë. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë me ardhë. Ti, a je mirë me shëndet? Po, po, mirë, faleminderit. Deshta me bisedu diçka me Sarën, a është këtu? Po, Sara këtu është, po sot hiç mirë nuk o ni diçka. Pse? Po nuk e di diçka e shqetësume ashtu, s'u dëk. E tash po të Sora! Sora bija ime! Hajde Sora, hajde se na ka ardhë mësusja. Shëndetje Sora. Shëndetje mësuse, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Bash mirë bone që erdhe mësuse. Kam shumë fjalë me të thonë. Vallai zor e kam, as kah m'ja nis nuk po di. Shprehu Sora lirisht. E mësuse, atë ditë kur je ardhë me atë zarf me pare, e din edhe baba, ma ke gëzu oborrin. Çfarë gëzimi kena pas menja s'ta merr. Se erdhi mundësi me mu realizu dëshira që e kom ëndrru gjithmonë. Po, në atë moment kur ti je dalë prej neve, u ardhë vllau. Ma ka hetu zarfin me pare me çdo kusht ka kërku m'ja dha zarfin. Që i ka marrë paret. Dhe ishte erë puna a? A, mësuse, po e vërtet çka tha Sara. Po më vjen shumë keq. Ti e ki një qëllim shumë të mirë, e të falenderojmë shumë. Djali im e meriton me, me e dënue. Po më vjen keq, po duhet me padit. Vend që të sillet ndryshe, Përmirësohet djali ma i madh, t'ju ndihmojë motrave të veta, ai të kundërtën, na pengon. Une nuk ja kam dhënë atë edukatë. Po që? Nuk e di. E ka tepru kësaj here. Shumë. Edhe unë po nina shumë pozitë palakmushme para juve. Po, edhe ai po më dhimet, e kam vlla, po më dhimet edhe baba, po, po shpresoj bre që një ditë ka me reflektu. Edhe ka mu sill qysh i ka hije vllaut ndaj motrave. Nuk e di ça me thonë më shumë. Mësuese, të falenderojmë për gjithçka. Dashtë Zoti e ai të vjen veti e mos na nxjerr telashe. Përndryshe ty të falenderoj shumë. Faleminderit shumë për kohën që ke gjetë, për ndihmën që na ke dhënë. Shumë faleminderit. Shpresoj edhe mu tash mos na nxjerr problem në shkollë. Për këtë pare. Besoj që nuk ka me të nxjerrë telashe më. E faleminderit shumë që keni gjetë kohë. Sora, unë po shkoj. Nuk po di ça me thonë mësuse, boll zor po më vjen prej teje. Se ju këtë punë e keni bo për mu, po ju ma dini hallin. Keni pas rast me pa vetë vllaun tem çfarë qasje ka ndaj meje si motër e ndaj tjerëve. Ti me më fal mu. Faleminderit. Mësuse, faleminderit shumë. Ditën e mirë, kalofsh mirë. Hajde. E, e mësuse, mësuse. Ish mësuse shembull kjo. Sikur të ishin konë njerëzit të tillë, kurrë s'kish me pas probleme. Nuk e di unë s'e kom meritu këtë sjellje të djemve ndaj meje kështu edhe ndaj motrave të veta. Njeriun thojnë e man shpresa, edhe unë do shpresoj që do të përmirësohet. Përshëndetje zotni. Përshëndetje. Kisha pas qef me fol diçka me ty, veç me ndëgju. Hajde, unë fol ma shpejt se edhe ashtu nuk kam punë, kam punë të mija. Plus, është tjetra se unë me femna nuk kam qef me zgatë muhabet shumë. Ti ishe një njeri kaq injorant, m'u pendu për ato që ke bo. Pse, që pas ta bo sipas teje, ne? Nëse nuk ja kthen Sarës paret për shkollim mrena javës, kena me të padit. Ti ishe një vlla i padrejtë. A ki ma shumë me zgjata, dhe që kaq ma vetë. Veç të lajmërova. Lutem, lem rahat se i kam punë. Me të vërtet, paska shumë serioz këtë farë muhabeti. Edhe pse shumë herë jam konë nëpër burgje e di çka është burgu, nuk e kam për dert. Mirëpo, me shku për me padit një femër, e di çka kom bo. Mos ta qare, Bajram Guri dhe Dangre të të lamë të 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 Sherrin ku desha me apo Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Sa është ja je mirë? Mirë, faleminderit. Jam ardhë, mirë, mirë. Jam ardhë me Rikin edhe me Ademin me t'i pru disa skripta për fakultet na duhen për vit parë. U gëzofshit, po unë nuk kam shpresa me vazhdu vitin e parë. Ka dalë një problem, po gjithë pe shoh që sa herë po më vjen një mundësi, po del edhe një pengesë. Sor, mësusja na ka thonë m'ja dërgu sore që të skripta. Unë jam konë edhe një herë këtu me ta dërgu një libër, po e vllau jot më ka njek, jam konë m'ja dërgu edhe ortes, po më ka njek, tha mos gjojë më kurrë këtë. A bre Rik, e di bre vllau jem që u sill keq me ty. Po ça me bo? Ai është ma i madh. Nuk mundna ne me i thanë atij pse kështu pse ashtu. Ai nuk o i vogël, u duft mirë me ditë që nuk e ka në rregull qasjen po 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 shpresoj që një ditë ka m'u sill qysh duhet, si me mu, si me juve, si me secilin. E juve shumë faleminderit që keni gjetë kohë edhe me ardhë edhe m'i keni pru këto skriptat. Nga motra jeme, pe javës së ardhshme po fillon shkolla. E hajde grajt të shkollës, ec përpara, e mos mos e ngot vllaun tan, ça thot ai, se u met ma t'vjetrën ai. Po bre Adem, ma kisha dasht me pas një vlla si ti, që më kupton. Me pa pas një vlla si ti, gjithçka ish kon ma e lehtë. Kisha mujt m'u marrë vesh edhe si shoqe me të, se jo vetëm si motër. Po ça me bo, po shpresoj që edhe ai një ditë ka m'u sill qysh duhet. E të paktën kam shpresa që çikat e veta s'kan me pas këtë fat. Vazhdo, vazhdo rrit standardin e graj shkollës sa ma shumë, veç ec ma përpara. Juve faleminderit. Koftë edhe nevoja flasim edhe na me vllau tonin. Mos me dal pengesa ai për shkollimin tan. E di Len e di po nuk nuk e di ça m'ju thon. Po kam frikë se nashta nuk qaset mirë ndaj juve. Jeni dëshmitar vetë e nit Riki që tha e ka njek. E s'po du në shpi teme me ju thon as fjalë t'rana, As m'u sill qysh s'i ka hije. T'koftë nevoja na kena me luftu edhe me të përkrah, ti ki me kon gjithmonë motra jone. Ti je ajo që na na mbështet për gjithçka. Je ajo që na jep shpresa për gjithçka, nuk ban me hup shpresat, as një pengesë nuk duhet me ndal ty n'udhe edhe me t'i nal ëndrrat e tua me i bo ti realitet. Vazhdo përpara. Pa juve gjithçka ish kon ma shtirë. Ti kurrë s'ki me kon vetëm, ti ki me kon gjithë shembull për neve, për të gjithë ne. Faleminderit. Po i do të të se s'ka po. Po sorën me një djorë të kreni edhe drejtin ty të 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 Që s'ka thësh në vëllë, a mund të në mërë vesh? Në fund e fjallë në këtë proces në shkollon, dhe unë sa e një fat mirë, sa sa e si shumë e veshme e mirë. Shefre vëllava në pahaja, Kadria ka po vetë me sy të vetë, edhe ai se le këtë punë me kaq. Ai me dhe, edhe në s'po di këna me besu. Inshallah nuk është që ato që s'po kujtojnë. Jam jam orë gjëmorë. Në të një s'ka dhënë një mësim e mirë, sa është që sa është që e motën e mirë. Ej ti, djalo, djalo. Kush burr, dale aty, një dy llafe kam. Po çka ki be burr, çka bën do me, që kjo është hera dytë që ma zë udhën, çka kam bërë një sen, çka... Çka në puna me ty? Në për të hera por që i vjen të së. Çka po të ty muhabetin të me kanë të tjerë të lanë. Mu nuk më lidh muhabeti asgjë në këtë punë. Veç dal për qejf. Për qejf del, a? Po, absolut. Po po me dhënë llogarinë ty çdo herë ti pse pse teket me non njerëzit rrugës. Po, a? Po. Mos rastisht, po del me një motër tem që atje ku është te kruni. Jo. E nëse unë e kam dëshmi shumë të forta, që ti ke dalë me motrën tem aty. Nuk ki ti dëshmi edhe s'munësh me pas dëshmi në këtë punë. Edhe kjo është hera dytë që je tu m'pengu në rrugë tem. Po pes. Nuk po nuk po pes. Po na kam bërë diçka po. Po qysh më s'm ki bash ti mu? Qysh s'm ki bash ti mu? Del me motrën tem. Mos ma ngrit zonin këtë. Çaj ka zonin? Hey, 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 jo këtë. Çka ka bërë, çka unë jam jetë me një. Çka ke ditë djalli, kush je ti? Çka ke ditë sa ti? Po bac, kjo është hera e dytë që ky më del në udhë, më pengon në punë të mia dhe ka ka shumë fjalë ofenduese, ka kërcënim me një mënyrë. Ec pe shpije ti rrugës tonë, s'ke nevojë kësaj të mos sjellë pa për në në këtë punë. Po, po, po. Ti fundi gati. Ec hop, ec hop. Ik! Edhe i kash fol ti mi gjë se Shtyt kisha shtre mazi se atë ta kisha po. Mledhe shtë mend çka, mledhe shtë mend çka ki, se nuk bën këtë punë me hi këtë, se marrë është këtë punë. O bac, o miq. Hajde te shtëpia edhe ju kallzoj çka është puna. Hajde te shtëpia, se ju s'pi dini senet që janë tani veç po më kopni mu. E, bo, bo, do me na u prish koha. Po vjeshtë o, bija ime. Po bre bab, nashti hiç do gripa. Po, edhe bujku ju ka gëzu këtij shiu. Jo, qashtu, qashtu. Qa një dolë bre, jashtë? Edhe kjo po të pengon, a? Si baba me çikën e vet. Po e ta lashtë Zoti çikën, çikën, çikën e vet. Amin. Sor? Fol vlla. Kam një muhabet për ty. Ani vlla, po të ngoj. Ka ke sot? Ka shpia vlla. Mos rastisht je ku ka kruni. Po vlla, jam kone ku mush një torbë me ujë. Mos meno që s'të kom po. Ani bre vlla, në më pa që po, kurgjë s'kum bo marre. Jam kon me mush ujë. Qaj far djali, kush ke? Po çka e ki fjalën o vlla? Se jam lodhë prej akuzave tua. Shumë mirë e din ti. Kush ke ai që zgote tonat muhabete u përqafove me atë njeri, kush ke ai, kush ke? Ai djalë është shoku jem. Kom dhënë besë me ta, e unë nuk jam besëpreme. Po. E sidomos ndaj njerëzve që më dojnë. A je ka e nin këtë çikën tone? O poshni zot, na le rahat, se na ke pru shpirtin te huna na ke pru. Sa herë vjen, veç me ngacmime, ku po i gjon, ku po i pregadit këtu, veç qysh më na plas zemrën sa ma shumë. He more bir, more bir. He more bir, more bir, ishalla. Babosh. E kini të mirë. Ti që sa ku jemi të mshel. Nuk janë këtu çika tua bash për kurban ashtu qysh po i ban ti. Edhe qysh po janë ti nuk janë. O bob. Le o bob, le se ky u mësu me na gju neve. Po, ky u mësu, ky. Ngo ti mirë. Nëse. Veç edhe një herë t'shoh me atë djalë. Me dorë tem kam me ju vra të dyve. Çu, çu ec, çu në shpi! Le bob, le se. Edhe që kjo duhet ty. Hajt se të kallzoj. Po meno që po fito burrni. E... Çka s'ban ky? Deri kur pranohet mo. Që? Na i thej Haj me det, haj. Na i thej dyert pasha zot. Hm. Deri kur bre babë me të kështu? Veç ai molli zot e din. Inshallah zoti e nal me të mirë, ha? Suse na kallzë, mos na lën prit. E, ju kujtohet pare që kena mbledh për Sarën? Po. E, që ato pare kish marrë vllau i Sarës, si që shpenzu pa lidhje. Po ti ja ke dërgu? Tash duhet me padit atë njeri, gjithqysh. Mësuse, ki të drejtë, po unë hala s'kisha besu që ka njerëz pa prapamentur hala unë. Valla, ai është shumë temperament. Kur jam kom ja dërgu një informat ortes rreth mësimeve, ai më tha kurrë më mos shë këtu. Nuk e di, por nejse mu më duhet me shku mësim e ju vazhdoni. Të lirojnë na mësusen se mësusja ka punë. Mësuse mirë mbeç. Mirë mbeç mësuse.